Para disa kohësh, krijuesi i Squid Game, Hwang Dong-hyuk, tha se është shumë e lodhshme të mendosh për krijimin e një sezoni të ri, më pas kur populariteti i këtij show arriti majat, duke u bërë seriali më i ndjekur në Netflix, mendimi i tij ndryshoi. Jo vetëm që Dong-hyuk konfirmoi praninë e sezonit të dytë, mirë po tashmë ai është në diskutime sipër me Netflix për zhvillimin e një sezoni të tretë. Unë jam në diskutime me Netflix mbi sezonin e dytë dhe të tretë, tregoi Hwang për median koreane KBS. Ne do të arrim një konkluzion së shpejti, pasi e dim shumë mirë se njerëzit po na presin me padurim. Kjo është era e parë që Hwang Dong-hyuk ka përmendur praninë e sezonit të tretë. Ne jemi shumë kurioz të dim se për çfarë do të flitet në këtë sezon, pasi për sezonin e dytë Hwang tregoi disa detaje. Unë ju premtoj, Gi-hun do të kthehet, ai do të bëjë diçka për botën. Mirë po, çfarë do të bëjë Gi-hun? Sezoni i dytë do të përqendrohet mbi Gi-hun. Ai do të takojë shumë persona dhe njerëz të cilët do ta ndjekin vazhdimisht. Në tetë orë ai tregoi se ishte interesuar për ta përfshirë më tepër këndvështrimin mbi rolin e policisë në vendlindjen e tij gjatë këtij sezoni.